Shoqata New Impact përmbyll projektin për fuqizimin social-ekonomik të grave në bashkim Pugradec, një bashkëpunim ky me qendrën Alianca Gjinore për Zhvillim, me ambasadën e Norveqisë si dhe Demokracia për Zhvillim. Koordinatori e këtij projekti Elda Sulkollari bën me dije se nga ky projekt janë realizuar një sër takimesh me gratë e rrethit Pugradec, ku janë mbështetur edhe nga bashkia e këtij qyteti, si dhe zyra vendore e punës, duke u trajnuar dhe më pas duke u punësuar në subjektet private. Shoqata New Impact është duke zhvilluar projektin fuqizimi social-ekonomik i grave në bashkinë e Pogradecit. Ky është një projekt i cili vjen suportuar nga Alianca Gjinore për Zhvillim dhe ambasada e Norvegjisë. Momentalisht ne në bashkëpunim me zyrën e punës të bashkisë Pogradecit kemi evidentuar disa gra në nevojë për të bërë trajnime të vazhdueshme me to dhe në fund qëllimi kryesor siç është dhe i projektit është punësimi i grave në disa nga bizneset e qytetit të Pogradecit. Ky projekt është pritur shumë mirë nga ana grave që kemi bërë takime, gratë janë shprehur gjithmonë të gatshme të bashkëpunojnë me shoqatën tonë për të arritur qëllimin final të projektit, punësimin e tyre. Gjithashtu për shkak të gjendjes së dijet edhe të COVID-19 janë bërë takimet, nuk janë bërë me takime të mëdha grash, por kemi punuar duke bërë takime të vogla me fokus grupe 4-5 gra në çdo takim. Pas përfundimit të projektit, shoqata New Impact do të jetë gjithkohës në kontakt me gra të cilat qenë pjesë e këtij trajnimi për të arritur qëllimin final, punësimin e tyre. Pasi e dim shumë mirë që jo të gjitha gratë që janë në trajnim nuk mund të punësojnë njëkohësisht. E gjithë kjo nisme konsiston në punësimin e grave, pasi edhe pandemia reduktoi një pjesë të madhe të punëtorëve. Shoqata New Impact është e para shoqatë që operon kaq bindshëm dhe fuqishëm për të ndihmuar këto gra rreth punësimit.